Ballafaqim. Një emision me karakter investigativ. Në studio me shumë të ftuar, politikan, intelektual dhe qytetar të thjeshtë, ku do të vendosen përballë në raport me të vërtetën, premtime, fakte, analiza dhe realizime. Ballafaqim nga Besnik Sulejmani. Mirëmbrëma dhe përshëndetje nderuar shikues. Jemi drejt për drejt në valët e televizionit Apollon nga studio qendror në emisionin Ballafaqim. Shqipëria ose qeveria Rama refuzoi çaktivizimin e anëve kimike të Sirisë të projekt amerikan për të cilën u deshën protesta të vazhdueshme, të cilat ndikuan drejt për drejt në këtë vendimarrje. Cili që roli i qeverisë në këtë vendimarrje, pasojat, marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës fituam apo humbën. Për këto çështje dhe të tjera që do të dalin gjatë diskutimit, e kemi ftuar në studio 4 të ftuar me status të veçantë, të cilët do të flasin në lidhje me çështjen që po diskutojmë. Dimitraq Marko është i ftuari me profesion fizikan, është drejtori i Agjencisë Rajonale të Zhvillimit, mirëmbrëma, mirë se ka ardhur zoti Dimitraq. Është Ilir Hila, kimist, mirëmbrëma, mirë se ka ardhur zoti Ilir. Evdar Kodeli, ekonomist, mirëmbrëma zoti Evdar, dhe gazetari Ilir Muska, drejtori i informacionit në televizion Apollon. Mirëmbrëma zoti Ilir, mirë se keni ardhur të gjithë. Evituam një rrezik të madh për qytetar shqiptar apo humbëm zoti Muska? Unë do preferoja ta nisje me të ftuarit, megjithatë me që mu drejtohet mua. Unë do thoshë që kemi me dy fjali. Kemi fituar një gjë shumë të madhe dhe kemi humbur një gjë shumë të madhe. Dhe i bie që rezultati të jetë atje ku ishim. Kemi fituar një gjë shumë të madhe sepse për herë të parë pam një reagim qytetar masiv. Dhe fitoria më e madhe ishte që ky reagim qytetar nuk mundi të nënshtrojë ose nuk mundi të përvetsojë nga klasa politike edhe pse u tentua. Dhe ajo që kemi humbur, por që ne nuk e dinim se do ta humbisnim, se po ta dinim nuk besoj se do kishte këtë, nuk do ishte kjo situatë. Besoj që kemi humbur një shans shumë të madh, nëse ajo ofertë amerikane qëndron realisht, nëse Shqipëria do të kishte pranuar që ta zgjesonte armët kimike në territorin tonë. Kështu që besoj që tani reagimi është i vonuar dhe është i kot, besoj, por të paktën njerëzit kanë filluar të kuptojnë që jemi nxituar në atë jo që thamë, edhe pse ajo jo ishte e kryeministrit, por e diktuar shumë nga protesta masive e qytetarëve. Kështu që sot, pasi gjithçka ka marrë fund, gjithë secili mund të bëj analizën e asaj që ndodhi, dhe mendimi im domethënë ky është, kemi fituar një liri, një mënyrë të reaguarit në mënyrë demokratike, që gjë që është vërtet shumë e madhe dhe shumë e vlerë, por ma kemi humbur atë gjë tjetër që oferta amerikane tashmë s'është për ne. Që do të humbëm ekonomikisht? Nuk është fjala vetëm ekonomikisht, po edhe ekonomikisht kemi humbur, sepse do të kishim një mbështetje financiare shumë të madhe, por mbi të gjitha ajo që mua më bëri përshtypje nga oferta ishte fakti që veç largimit të mbetjeve nga procesi i asgjësimit do të pastroheshin gjithmonë duke ju referuar kryeministrit, i ka thënë kryeministri këto. Nëse kryeministri mashtron, atëherë i bie të mashtroj dhe unë. Nëse ato që tha kryeministri që do të pastroheshin dhe 31 njollat problematike që ka territori shqiptar dhe shumë gjëra të tjera, atëherë i bie që kemi humbur gjë shumë të madhe. Veç të tjerave që do të kishim një status të veçantë, do të kishim një trefishim të buxhetit vjetor të Shqipërisë, kështu që oferta ishte goxha e mirë. Mos ishte një slogan ose një fjalë përdorur nga kryeministri për të përligjur atë që kishte miratuar në parim? Unë nuk do doja. Pasi njollat e zeza nuk janë të përmasave të asaj që mund të kishin. Ishte procesi i cilat do për masat kanë ato njolla të zeza, ne që flasim këtu sot jemi pikërisht në një nga këto njolla të zeza, ose më saktë në dy prej tyre. Jemi pranë Isha Zotikut dhe pranë fushës naftëmbajtëse Patos Marinës. Po shtoj edhe një tret, uzinë e Ballçit. Kështu që
Kryeministri i ynë besoj është aq i përgjegjshëm sa që kur bën një deklaratë të tillë, kur merr një vendimmarrje të tillë, nuk besoj se i lëshon fjalët pa i matur. Jo, aq nuk më janë tepër. në të njëjtën përmas këto njollat. Nëse do të konsiderojnë njolla. Shiko, unë nuk jam specialist i fushës që të them se në çfarë përmase janë këto njolla, por mund të them vetëm kaq, duke pas përvojën time nga gazetaria ashtu sikurse edhe ju dhe shumë kolegë tjerë që kemi trajtuar prej kohësh problemin e arsenikut, azotikut, atëre të paktën kemi mësuar kaq pak gjëra sa të vlerësojmë se sa rrezik përbëjnë për zonat e banuara këto njolla. Kështu që Me qenë se kolegu Muska dhe ne gjithë tjerë do t'i referojmë fjalës së kryeministrit në lidhje me vendimarrjen për të thënë jo projektit amerikan për sakrificimin në armëve kimike, ne do të ndjekim fjalën e kryeministrit përpara protestuesve në lidhje me marrjen e këtij vendimi dhe do të rikthehemi në studio për diskutuar. Po sa të përgatisi regjia materialin, atëre zoti Marko Rama, kryeministri Rama u tha po qytetarëve dhe jo Shtetit Bashkuar të Amerikës. Joja e kryeministrit për demontimin e armëve kimike ishte një joje shumë pritur nga qytetarët dhe nga shoqëria civile. Për mendimin tim nëpërmjet asaj joje, ai tha një Shqipëri më të pastër, sidomos për ne dhe për brezat që do vinë. Unë nuk ndaj të njëjtin mendim me parafolsin, sepse ne ajo që kemi fituar, po të futemi në balancë, është ajo që ne kemi fituar perspektivën që të kemi një Shqipëri më të pastër. Unë parimisht nuk kam qenë dakord, kam qenë një nga ata qytetarë për të cilët kam qenë edhe pjesë e protestave dhe kam dëshiruar që në Shqipëri të mos bëheshe demontimi i armëve kimike. Rreziku i tyre faktikisht është shumë i madh. Sasitë që pretendoheshin që do silleshin në Shqipëri ishin te kapaciteteve tona. Sipas mendimit tim, ne nuk kishim kapacitete teknike, njerëzore, infrastrukturë për demontimin e këtyre armëve kimike. Plus që tani është bërë njohur në të gjitha televizionet nëpërmjet ekspertëve, edhe në qoftë se gjithçka do të shkonte sipas të gjitha parashikimeve dhe garancive që jepin ekspertët ndërkombëtar, sasia e mbetjeve që do dilte pas procesit të demontimit, që njihet një procesi elektrolizës, do ishte 10 fishi i volumeve fillestare që do të vinë në Shqipëri. Bëhet fjalë për 1300 tonë, e përkthyer mbase në volum e ishte e rangut 1500 metro kub, dhe mbetet mbas procesit elektrolizës do vinin të rangut 15000 metro kub. Duke qenë se s'kemi teknologji, duke qenë se s'kemi kapacitete, duke qenë se jemi një vend në Europë për të cilët ne akuzohemi edhe për terma të larta të korrupsionit, akuzohemi për shkallë të vogël, jo në nivelin e duhur të demokracisë, demontimi këtyre armëve ishte në vetvete një potencial dhe një rrezik i madh. Gjithashtu, ne nuk duhet t'i trajtonim këto armë në Shqipëri, sepse parimisht ne jemi të çliruar edhe nga të gjitha konventat ndërkombëtare që na detyronin ta bënim këtë punë. Armët kimike për herë të parë si histori janë përdorur në luftën e parë botërore, u vun re më shumë në luftën e dytë botërore, dhe pasandaj u krijuan në periudhën e luftës tot nga superfuqitë. U sofistikuan gjatë kësaj periudhe? U sofistikuan gjatë kësaj periudhe, po produsit më të mëdhenj të armëve kimike faktikisht kanë qenë superfuqitë për të mbajtur ato në kontroll. Statu quo gjeopolitike të vendeve. Shumë vende u përfshin, sidomos ta themi këtu pse jo vende totalitare, kishin qef që t'i merrnin dhe t'i posedonin këto armë. Kështu që me të rënë perdja e luftës ftohtë, konventa ndërkombëtare përcaktuan që shkatrimi i këtyre armëve duhet që të bëheshe gradualisht e të gjitha vendet. Ne kemi pasur, me sa di unë, sepse tani këto janë bërë edhe publike, detyrimin që të demontonim armët, kontingentin e armëve kimike që kishim vetë,
jemi nga vendet e para që e kemi realizuar këte, nuk mund të marrë përsipër këtu që të them për cilësinë e demontimit të tyre, por ne faktikisht e kemi bërë. Dhe nuk ndjehemi me të obliguar që armë kimike që mund të jenë gjithandej në botë të demontohen në territorin shqiptar. Ta themi troç, është përgjegjësi e fuqive të mëdha që i kanë prodhuar për qëllime dhe interesat e tyre, që të kujdesen për demontimin e këtyre armëve kimike. Konventa parashikojnë që armët kimike të demontohen në vendet ku ato janë, me asistencën përsëri të fuqive të mëdha, në qoftë se nuk i kanë kapacitetet, në të kundërt pastaj, sipas mendimit tim, u takon përgjegjësia e fuqive të mëdha që t'i marrin dhe t'i demontojnë me të gjitha kapacitetet që kanë në vendet e tyre. Unë e quaj një fat që në këtë rast Shqipëria nuk e mori përsipër këtë, ndërsa ajo që mund të realizonte Shqipëria, me sa di unë, ka pasur një ofertë ekonomike, për të cilën ne do kemi kohë edhe të flasim, edhe për atë lloj oferte ekonomike, unë në parim nuk jam, kështu që i qëndroj përsëri akoma besnik dhe nuk jam mendimit që joja e kryeministrit garantoj një Shqipëri më të pastër për ne dhe për brezat që vijnë. Në fakt, nëse mund të bëj një replikë të vogël. Në fakt kryeministri ka thënë po, po ta shikosh me kujdes ka thënë dy po, një po Amerikës dhe një po protestuesve shqiptarëve. Pavarësisht se ato janë në sense të kundërta. Se një kryeminist s'mund të dilte kundër gjithë atyre protestave, do ishte çmenduri. Por qartë. Kryeministri për mua ka thënë dy po, i ka thënë po marrëdhënieve me Amerikën dhe i ka thënë po protestuesve, nuk doni ju, nuk mundem. Sa për detyrimet që ka Shqipëria, patjetër që ka detyrime, je vend anëtar i NATO-s edhe ke kushte që do japësh dhe ti kontributin si vend anëtar i NATO-s, sepse s'mund vetëm të përfitosh siç po jep në Afganistan, në Irak etj. Kështu që detyrime ke edhe për këtë punë. Dhe gjithë procesi do të garantojë nga specialistët më të mirë amerikanë apo të forcave të NATO-s. Shqipëria s'do kishte asnjë përgjegjësi, veç se do lëshonte territorin ku do mendoj do bëj asgjësim me armëve, sepse gjithë procesi, gjithë specialistët, gjithë shka do të ishte e mbështetur financiarisht dhe me ekspertë tjerë, kështu që rëzohet ajo ideja që ne s'kemi mundësi dhe s'kemi kapacitete. Shqipëria s'do kishte as kapacitete njerëzor dhe as një lloj thjesht do lëshoje territorin për të bërë asgjësimin, vetëm kaq. Po përfitimi ekonomik Specialistët thonë do jetë të huaj. Po patjetër. Asistenca e huaj. Industria e huaj. Po. Atëherë të lutem përfitimi ekonomik i joni. Përfitimi ekonomik është ai që tha kryeministri që pse është, nuk po e them unë përfitimin ekonomik. Në paketën e ndihmës ose të mbështetjes ofertës amerikane ishte 3 fishimi i buxhetit, paktën çfarë thot media. 3 fishimi i buxhetit transparente këto. Ditën që foli kryeministri. Ditën që s'kishte më kohë, s'kishte më afat. Këtë vlen të diskutojmë tani. Duhet thënë atë ditë apo duhet thënë përpara apo s'duhet thënë fare? Kur bëhet diçka transparente me publikun, edhe peshohen gjërat. Thuhet, kemi këtë risk, kemi edhe këtë përfitim. Me cilin u diskutua kjo vendimarrje. Nga paketa nuk me paketë su njoh asnjëri. Mungesë totale transparence që kështu nuk mund të flasim në këto kushte për përfitime ekonomike të prekshme. Ne diskutojmë tani. Duhej folur përpara apo s'duhej folur tjetër gjë? Po absolutisht duhej folur sepse kur bëhet fjalë për përfitime ekonomike, atëherë do të thotë që ka transparencë. Kemi këtë përfitim ekonomik, kundrejt kësaj gjëje që është risk. Po pikërisht jo gjë e keqe. Me këtë diskutua transparenca shkoi popullin protestë. Dhe pse ne duhet të besojmë që ka përfitim ekonomik në këtë mes? Përse? A e dëgjuam nga ambasadori amerikan në një intervistë më parë që do të trefishohet buxheti i Shqipërisë? Absolutisht jo. U dha në Top Channel. Po ishin. Çfarë përfitonte vendi im nëse do të realizohej këtë projekt? Ishin 4 pika të lutem. Ti mos prit që ambasadori. Jo, mund diskutosh me kolegët, po ishin. Absolutisht po. Transparenca kundrejt publikut cili është. Nuk e bën selia diplomatike ata. Mirë, në një rast aksidenti të mundshëm, sepse duhet marrë më e keq. Atëherë mbi cilin do binte efekti negativ. Të lutem. Mbi specialistë amerikanë, mbi ambasadorin amerikan, apo mbi popullin shqiptar. Ata që marrin përsipër demontimin, asgjësimin. Si?
Ai që ofron gjithë kapacitetet, ai ka përgjegjësinë. Ai ka përgjegjësi, po demi? Normale. Kush do ta heqë demin? Flasim me po sikur. Po sikur, sepse po edhe sikur. për efektet ekonomike po flasim me po sikur. Sepse po shtrohemi këtu bëri mirë apo bëri keq. Nga ajo po sikur që tham ne, i tha stop, jo. Zoti Muska. Kaq. Me sa duket ai pasioni për para që pritet të vini, nuk po ju le ta kuptoni si para. Jo s'është pasion për para, unë po diskutojmë parim, unë po them ç'a na ofruan. Ju lutem. Ç'a tham jo, sipas mendimit tim. Do të vetëm dy nenet kushtetues. Po patjetër. Neni 56, kushdo ka të drejtë informohet për gjendjen e mjedisit dhe për mbrojtjen e tij. Neni 4 fraksion 1 e drejta përbën bazën dhe kufijtë e veprimtarisë së shtetit. Si do të thotë? Nëse mos i qytetar, kryeministri im që unë nuk besoj se ai më ka gënjur, ai ka thënë po, që unë do t'i marr armët kimike. Pris edhe një apo dy shtete të tjerë që edhe ata të na ndihmonin. Në gjithë fjalimin e tij unë kam qenë shumë i vëmendshëm, kam dëgjuar disa herë, nuk gjeta që ai të përkrahte protestën, domethënë të thoshte indirekt që po, protesta juaj më bëri të reflektoj. Nuk gjeta te kryeministri im të humbur. Asnjë s'ishte i humbur te kryeministri im. Tërë dolën fituar, ai vetë i fituar, doli opozita e humbur. Pse? Sepse studentët ishin keq informuar. Në fazën po kështu. Të tërë shqiptarët në diasporë, edhe ata gabimisht, edhe ata ishin indokrinuar nga kjo ideja që do ndotemi me pa të drejtë. E njëjta gjë, po t'i radhisim, kemi dhe deputet të PS-s, edhe liderin shpirtëror, Koço Kogdima, ata ishte kundër. Por edhe presidenti, kreu shtetit, ishin kundër kryetarin e bashkisë, i zgjedhur nga PS-ja, liderin e LSI-s, kryetarin e parlamentit. Ne kishim një person, kryeministrin e Shqipërisë, që ishte pro. Të lutem, edhe lideri i parlamentit nuk doli asnjëherë kundër. Që të thoshte jo. Kundër ishte. Jo, a tha do të mbështesim juve, edhe nuk është shprehur një politikan që thoi që pa transparencë nuk do të ketë asnjë vendimarrje, domethënë nuk do të ketë vendimarrje pa ju. Kjo logjik, mendimi im është jo. Me fjalë që unë nuk isha pro armëve kimike në Shqipëri. Me çfarë do lloj kosto ekonomike që të vinin ato? Ky që qëndrimi. Atë qëndrim ky quhet. Jam kundra. Asnjëherë nuk u thaj që ndonjë gjë diplomatike për të mos qenë dakord. Hi president, kur bëhet fjalë për jetën e popullit nuk ka më gjuhë diplomatike. Atëherë, unë kështu bëhet fjalë për disa të holla. Kur ke një barrierë kushtetuese. Kryeministri i vendit, ke një vendim gjykatës kushtetuese, nuk i jepet ky akses për të negociuar për territor shqiptar, për të negociuar si do negocioj. Ishte kjo një vepër civile? Jo, ishte një vepër ushtarake. Dhe komandanti i forcave komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura është presidenti i Republikës. Ka thënë kryeministrin fjalën. Kryeministri ka tejkaluar kompetencat e tij. Mbase i keq informuar, mbase në mund vendimarrja merret nga kryeministri. Nuk ka marrë nga kryeministri, çfarë diskutojnë këtu tash pas përfaqësimin e shtetit shqiptar e ka. Kryeministri ka nisur bisedimet, falë që ndërpres, që në punimet e selisë OKB-s për këtë çështje. Dhe bisedimet ka qenë konfidenciale. Një shtet, por nuk përbën. Jo, nuk ka pas fare drejt ai të bëjë publike, sepse kjo ka qenë kërkesa e palës që ka hapur bisedimet. Kur bëhet fjalë për bisedime ushtarake, patjetër ka çështje konfidenciale. Do të vërtetuar një të vërtetë, dhe këtë nuk e vërteton ambasadori amerikan, që ka qenë konfidenciale. Nuk e vërteton. Ishte hapur, të tëra mediat e kanë thënë, kryetari i shoqatës për azesimin e armëve kimike ka thënë që po, është publike Shqipëria. Gazetat franceze kanë thënë, gazetat japoneze, gazetat britanike, amerikane. Gjithsesi takon e kryeministrit me dhe invendim, duke paluar parlamentin pa do shpreh presidenti. Ishte komisja që kishte sekretari i forcave të armatosura presidenti i Republikës. Të drejtën për të t'i thënë po në projekti. Po bërim luftë me Amerikën. Unë doja të bëja një koment. Në fakt, kur vjen një kryeministër ose një qeveri në detyrë, për mendimin tim ka 3 probleme të brendshme për të zgjidhur, edhe një problem të jashtë. Një problem të brendshëm që ka një kryeministër ka që të rritet dhe të forcojë sigurinë kombëtare, e para, sa jep në detyrë. Detyra e dytë ka që të kujdeset për të siguruar një zhvillim të qëndrueshëm dhe gradual ekonomik. Dhe e treta është që të ruaj dhe forcoj standardet e arritura demokratike në fushën e qeverisjes dhe të konsultimit me publikun. Këto janë 3 element që
është detyruar një kryeministër kur hyn në karrierë. Cilat nga këto ka shkelur kryeministri? Sigurimin qeverisë demokratike. Më thuaj një. I ka shkelur që të treja, të demontosh armë kimike. Po. E shkelur sigurisë kombëtare? Le të thotë që duke demontuar armë kimike me risk maksimal, ai ka kontribuar për sigurimin e Sigurinë kombëtare. Për forcimin e sigurisë kombëtare. Je brenda aleancës NATO-s më, demontimin po ta bën NATO. NATO ta dha përgjigjen. NATO ta dha përgjigjen që nuk ishte pjesë e aleancës, dhe unë të thash, ne detyrimet tona në kuadrin e konventave ndërkombëtare për asgjësimin e armëve kimike që quhen armë të dëmtimit në masë, i kemi përmbushur. Tonat. Kush ne i ka bërë ato? Ne i bëmë për NATO. Vendet e pazhvilluara, Zotëri, kur ke marrëdhënie brenda një aleance ke detyrime, nuk ke vende përfitime. Si ishte puna e aleancës. Vendet e pazhvilluara, zoti Muskaj, ne i bëmë në aleancën e NATO-s, sepse me konsekvencën e tyre ke për të përgjigje. thënë publikut, ato janë aq të rrezikshme sa ata nuk kishin besim që këtë demontim ne ta bënim vetë. Edhe na bën ata. Dhe donte ekspertizë që armët që kishim ne të demontoheshin këtu në vendin tonë nëpërmjet ekspertizës tyre. Prap duke ju referuar konventa parashikon që demontimi i armëve të bëhet atje ku është. Për vendet që nuk kanë kapacitete, thash, janë vendet e mëdha dhe të fuqishme detyrë për t'i monitoruar, sepse kur themi që ato janë armë kimike, ato janë armë të demontimit, armë të shkatërimit në masë. Për forcimin e sigurisë kombëtare, ky kryeministër nuk dha ndonjë kontribut. Dalim te ajo që të përpiqet dhe të mundohet dhe të sigurojë zhvillim ekonomik në terma të qëndrueshëm. Nuk e shikoj se është do një ide zgjuar që të marrësh një risk të tillë dhe për hir të ca parave të mendosh dhe të programosh zhvillimin e ekonomisë shqiptare. Ekonomia shqiptare, nëse do zhvillohet në terma të qëndrueshëm, të zhvillohet nga vetën e shqiptarët, gradualisht 1%, 2% në vit, dhe nuk bëhet fjalë për bume të tilla, nëse ka pasur premtime të tilla për elektoratin që do zgjidheshin në këtë farë forme, unë mendoj se nuk është rruga e dur për të cilën duhet të thënë shqiptarëve se ky do jetë zhvillim i qëndrueshëm shumë vjeçar, e dyta. Dhe e treta, nga pikpamja e respektimit të standardeve të demokracisë, ishte rasti dhe shembulli më i keq. Për hir të konspiracionit, këtu thye parimi i ndarjes së informacionit me presidentin e Republikës dhe me kryetarin e kuvendit. Protokolli shtetëror e parashikon që këta të tre nuk lejohet të udhëtojnë në një avion së bashku. Kaq të barazvlefshëm janë me njëri tjetrin. Këtu nuk flitet për siguri kombëtare, nuk flitet për konspiracion, po flitet, unë e kuptoj që mungojnë elemente të transparencës, të demokracisë, pavarësisht presidenti mund të jetë një figurë e zgjedhur nga një forcë tjetër politike, nëse nuk të pëlqen portretin e hoqe, mbledh parlamentin, nëse e gjykon, hiqe ver një tjetër, po dhe atë tjetër një do vesh, dhe atë duhet ta informosh. Kështu që ky ishte një zinxhir i tërë gabimesh që çovi në këtë situatë. Dhe pasandaj në politikën e jashtme, një kryeministër duhet kujdeset që të forcojë aleanca dhe partneritete me miqt. Ishte një aleancë dhe një partneritet, të lutem dhe e mbarova, e krijuar me Shtetet e Bashkuara, me këtë lloj krushqie dhe mblesërie të palogjikuar dhe të pamenduar mirë, ne tronditëm marrëdhëniet me një aleat që për 23 vjet na ka asistuar në mënyrë sistematike, na ka asistuar në terma se si ne të ndërtojmë dhe të forcojmë demokracinë, dhe kur erdhi puna, thuhet që prerë parë për 23 vjet, njerëzit, po i themi të shoqërisë civile, popullata, vjen para mureve të ambasadës amerikane. Ky është një karambol i madh, i padëshirueshëm, ne nuk e tonë. Më fal sepse janë çik kontradiktore ata që thua. Domethënë thua ky kryeministër ka cënuar marrëdhëniet me Amerikën. Ky kryeministër deri në momentin e fundit, deri në fjalinë e fundit ka thënë po për Amerikën. Po. Tani si na del ky kryeministër ne që na pas ka cënuar marrëdhëniet me Amerikën. Sa rita kuptoj dot këtë. Ka qenë vetëm një njeri që deri në momentin e fundit, në fjalinë e fundit ka thënë po.
Unë dua t'i Po i marr. tha në unë fund dua t'i jo marr, projektin. Dhe në fund përpara protestuesve nuk mund të shkel mbi dëshirën e qytetarëve të mi. Jo, Atëherë jo kolegu, ai le të thon po sa doje. Po, rezultati kush është? Atëherë joja e Ramës është për interes publik apo se ngeli i vetëm dhe s'kishte rrugë tjetër. Unë nuk gjej te fjalimi i Zotit Rama një jo. Unë gjej që në kushtet kur një apo dy aleat të tanët nuk u përgjigjen, Shqipëria nuk mund ta mbajë këtë peshë. Pra nuk është jo, është një po, po s'ka mundësi. Atë le të themi sepse ne do flasim për një hipotezë të mundshme. Gjithsesi e mori për interes publik këtë vendim apo se ngeli vetëm dhe s'kishte rrugë tjetër. Rama u friksua shumë. Rama pa revolt popullore në sytë e tij. Po ti referohemi njoftimit të ambasadës amerikane që unë prirem ta dëgjoj, jo si zoti Muskaj, unë lexoj ato çfarë shkruan. Jo çfarë ato që mund të transmeton në internet nga burimet pasigurta. Ambasada amerikane thot, protestat mund të shkojnë në protesta të dhunshme. Dilnin jashtë kontrollit. Dilnin jashtë kontrollit. Pse do të dilnin këto protesta jashtë kontrollit? Cili ishte shkaku? Sepse të bësh një protestë ka një shkak. Dhe shkaku madhor ishte pikërisht to armë kimike. Mos u keq përdorur në fakt. Kush? Nga mjafti? Po edhe nga media, nga kontakte të ndryshme. Atë le të rikthehemi se unë prirem ta besoj deri diku kryeministrin tim në daljen publike sepse ai është qendrimi zyrtar i shtetit tim. Kryeministri im tha, media apo pronar mediash të cilët janë në borxhe, politikanë të paskrupuj, përdorin dhe fjalë të ndyra për politikanët. Popullin e konsideroi të manipuluar. Shoqërinë civile po kështu. Ju lutem. Kush ishte në atë shesh? A kishte më shumë se kaq? Bile edhe deputetët të tij që dolën kundër. Pra kush ishin humsit? Humsit i bie se humbës kanë qenë të gjithë ata që ai citoi, që nuk kanë arritur, pikërisht të njëjtin që ka bërë edhe Hitleri. Hitleri me zë të lartë, ju lutem, mos më ndërprit. Hitleri me zë të lartë në humbjet e para që pësojnë në front, fillon irritohet dhe shan. Gjermania nuk më meriton mua si lider. Se nuk janë paralele. Jo, janë paralele. Si Rama mori vendimi që deshte. Ju lutem. Janë paralele populli shoqëria dhe prandaj të pyeta, ishte në interes publik apo ishte një paralele? Nuk janë as pak paralele të keq interpretuara. Ne e dëgjuam nga goja e kryeministrit që ai përdori fjalët më të ulta për politikanët. Po, a duhet të bëjmë politikanët të vend? Cili u heq këtë të drejtë? Lideri i majorancës? Jo, nuk mund të heqë. Po shoqërisë civile, a u heq ky? Po medias. Po, në menaxhim publik thuhet, kur mos i shpall luftë medias? Po ai u shpall luftë mediave. Po Juve. ishte shpallur, mirë, kryeministri mund të shpallë luftë, është veten e tij deskriton nëse shpall luftë me median. Unë nuk pash që kryeministri ishte kundër popullit vetë një herë. Këtë s'po arrim të kuptojmë ne. Unë nuk arrit ta lexoj në fjalimin e tij që ai të thosh po, unë mbështes, unë dëgjova zërin e popullit. Patjetër, ta ka thënë kaq herë gjatë fjalimit që protestat janë të ligjshme dhe i respektojnë maksimum. Dhe unë e kam dhënë më shumë mendje fjalën e kryeministrit, kam lexuar disa herë bile. Edhe ato të burimet e ambasadave amerikane, të selive diplomatike, edhe qendrimin e departamentit amerikan të shtetit më një herë pas përgjigjes kryeministrit, kështu që unë i marr burimet sigurta, nuk i marr siç i merr ti, ose ndoshta edhe më mirë nga ty dhe nga kolegët, sepse me atë mund merrem për ditë. Dhe ka një qendrim zyrtar ambasada amerikane në Tiranë, më njëherë pas deklaratës së Ramës. Ka një qendrim zyrtar departamenti amerikan i shtetit. Ditë më vonë ka një qendrim zyrtar, ka folur dje sekretari i shtetit amerikan për këtë qendrim të Ramës. Dhe këto janë burime zyrtare, tërësisht besueshme, të palës amerikane. Do të vijë pas te qendrimi i palës amerikane. Dhe sot ju flasë. Është nevojshme të ndjekim edhe një intervistë me Rama, e kryeministrit. Ajo që vlen për diskutuar mendoj është fakti nëse Rama duhet fliste më përpara ato që tha të premten apo s'duhet i thoshte fare. Ja ta ndjekim edhe një herë. Se Rama ti je i sigurt, nëse Rama do të kishte thënë një ditë më përpara ato apo 2 ditë më përpara ti je i sigurt ti dhe të gjithë tjerët. Edhe unë. Regjia përgatisi intervistën. Protesta s'kishin për të bërë fare ose dëshin shpërndar. Ja po ta them unë, ka një sondazh të dieshëm dhe të pardijeshëm pas protestave. Zbatim projektet me 80% e të pyeturve, të anketuarve kanë mbetur të zhgënjur. Dhe për po? Pikërisht, për atë që protestë kanë bërë, sepse nuk kanë pas fare informacion se si do të ishte e vërteta. Defekti kujt është? Regjia do diskutojmë tani. Regjia ishte kryeministri apo me zotin Rama. Kishte konflikt.
Ka shuar çdo dyshim dhe u ka thënë shqiptarëve jo në shumë pritur kryeministri Edi Rama përmes një fjalimi 30 minutash në zyrën e tij në kryeministri. Në një gjendje dukshëm të tensionuar, por i kthjellët në gjykim dhe duke u munduar të qartësoj pse në mungesës së informacionit të deritanishëm, Edi Rama ka sqaruar gjithçka lidhur me bisedimet e ndërmarra me partnerin strategjik amerikan për asgjësimin e armëve kimike në Shqipëri. Justifikim apo çështje thelbësore që kishin të bënin edhe me detaje teknike ushtarake apo konfidencialitet, të do ta tregoj koha në vazhdim. Por kryeministri Rama pati përgjegjësinë dhe kurajën për të dalë nga një situatë shumë e komplikuar, ku amerikanët, miqtë e mëdhenj të shqiptarëve, i kërkonin të jepte ndihmën e vet për armët kimike dhe nga ana tjetër, shqiptarët në protesta që e kundërshtonin fort një vendim të tillë për këtë çështje. Duhet i pyes ata që me plot drejt thrisin sot e duam Shqipërinë si gjithë Europa. A i dini që në Shqipëri ka 31 zonat rrezikshme mbetësh kimike të trashëguara nga e kaluara, cilat nuk plasin një ditë, po vrasin nga dalë, vrasin për ditë. Janë zona që dihen për vitesh, të shenjuar në listën e zezë të planetit, po Shqipëria e varfër, ashtu si çdo vend i varfër në të botë, nuk mund t'i linte, dhe as i lërë papaguar rrogat e pensionet, për të pastruar mbetje të tilla që kushtojnë qimet e kokës. Një nënë e re nga një pikë e tillë në Elbasan më çon një mesazh. O kryeministër, në fshatin ton ka fëmijë me tumor çdo vit, kurse ti do merrej vrak krejt fëmijët. Ky ishte njëri nga mesazhet që u lexova edhe partnerëve tanë gjatë diskutimeve. Dhe në fund, të gjithë ranë dakord se Shqipëria e meriton dhe me patjetër që ekspertët më të mirë të botës, bashkë me teknologjinë më të shkëlqyer për mbetjet kimike, të mos shkuleshin nga Shqipëria me të mbaruar punë me mbetjet e Asadit, po të vazhdonin punën në Patos Marins, Ballsh, Fier, Elbasan, Rubik, Laç, Berat, Lushnjë, Bajs, Rëshen, Fusharës, Prenjas, Burrel e me radhë të tjera për të mbaruar punë një herë mirë, edhe me mbetjet e rrezikshme të 50 vjet e komunizëm plus 20 vjet barbarizëm mjedisor. Kërkova dhe pastrimin e mbetjeve të mëdha inerte në gryka lumenjsh, në për rrugët kombëtare e në për plazhe, dhe pak nga pak u mirë kuptuam. Po ashtu më në fund u mirë kuptuam edhe për kushtin e panegociueshëm të tërheqjes nga Shqipëria të gjitha mbetjeve që do të prodhonte faza e dytë e shkatrimit të armëve kimike të Sirisë. Sepse o miq, në Shqipëri nuk do na mrrinin bombat famkeqe, të cilat çmontohen në Siri, po lëndët kimike të nxjerra prej tyre. E thënë në mënyrë banale, nuk do të vinin fishekët, po do të vinte vetëm baruti. Kryeministri Rama sqaroi se në të gjithë procesin konfidencial të bisedimeve për armët kimike ka pasur vetëm një qëllim, atë të pastrimit të Shqipërisë nga shumë njollat rrezikshme kimike të trashëguara në vite, si dhe të garantimit të jetës dhe sigurisë për çdo shqiptar, në mënyrë që operacioni i mundshëm të ishte i garantuar dhe asgjë të mos ndodhte dhe asnjë mbetje të mos mbetej në vendin tonë. Ndërsa djegja dhe varrosja e mbetjeve pas trajtimit të lëndëve që do të vinin këtu do të bëheshin gjetk në vende tjera. Ky ishte insistimi im i vazhdueshëm. Kështu mbi tokën e Shqipërisë nuk do të mbetej më absolutisht asnjë thërrim me lëndë kimike rrezikshme për shëndetin e njerëzve tanë. Siç po mundohem t'ju arrëfej të vërtetën me përpikërinë ndaj fakteve dhe besnikëri absolute ndaj jush, në gjithë të proces, unë ju kam përfaqësuar ju dhe Shqipërinë me respektin më të madh për Shtetet e Bashkuara, po dhe për unësinë më të plot për interesin ton kombëtar dhe publik. Në një pjesë të madhe të kohës së tij, në fjalimin 30 minutash, kryeministri Edi Rama nuk nguroi të akuzojë opozitën e sotme dhe paraardhësin e tij të dieshëm për gjendjen se ku e lanë Shqipërinë, për shfrytëzimin e një situate deri në krijimin e një klime të paparë këto 23 vitet e fundit kundër Amerikës për të përfituar veç se politikisht. Dhe këtu tani ju vjen rradha natyrshëm paraardhësit tim detyrë, si dhe atyre që shkruan kapitullin më të turpshëm të marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, duke qartë dje, për herë të parë në 2 dekada lirie, politikën shqiptare në raport me Shtetet e Bashkuara dhe duke kthyer parlamentin në një skenë skizofrenie politike ku partneri ynë më i madh u trajtoi njësoj si të ishte Asadi. Dhe ku mbeti pa u thënë vetëm që Asadi do që të shfarros sirianët, kurse presidenti Obama do që të shfarros shqiptarët.
Unë e di mirë sa ju dhëmb ju, autorët këtij turpi, jo thjesht humbja 23 qershorit, po ende më thellë, sa ju dhëmbin humbja e pushtetit mbi paratë e shqiptarëve dhe goditet e një pasqyrshme që po merr bota e ulët e krimeve ekonomike, të cilën ndërtua si një mallkim damkosës mbi trupin e Shqipërisë. Por që dhimbja juaj të ishte kaq e madhe sa të kapeshit pas Asadit dhe bombave të tij, për të qelluar me histeri edhe Amerikën, përveç se qeverinë e mua personalisht, këtë vërtet nuk ma tha asnjëherë imagjinata. Gjatë gjithë fjalës së tij, kryeministri Edi Rama paralajmëroi se joja që prisnin shqiptarët ishte marrë tashmë, dhe pse atë e tha vetëm në fund, Shqipëria nuk i ka mundësitë për operacione të tilla. Me besërinë e plotë ndaj Shqipërisë dhe respektin më të madh ndaj miqve e partnerëve tanë të pazëndshëm, ata e kanë marrë vendimin tim. E mësojeni tani dhe ju. Shqipëria e ka të pamundur të përfshihet në këtë operacion. Faleminderit. Jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë në studion televizion të Apollonin që Balla Faqim në diskutimin për refuzimin e paketës amerikane për çmontimin e armëve kimike në Shqipëri. Pra, i tha e ka të pamundur Shqipëria të thotë po këtij projekti. Kryeministri im thotë, të gjithë ranë dakord që pas demontimit do të përmirësohen dhe këto hotspotet. Më fal, kush janë këta të gjithë? Presidenti i Republikës thotë nuk di gjë. Kryetari i Parlamentit është skeptik. Një pjesë e deputetëve të tij po kështu. Asnjë nga ministrat nuk u shpreh. Më fal, kush janë këta të gjithë? Kam frikë se kryeministri palën biseduese. Në fjalën e kryeministrit, nëse s'keni qenë i vëmendshëm. Kryeministri tha që pak nga pak ne ram dakord me biseduesin që do të bëheshin edhe këto. Po fliste kush ishte biseduesi? Po pala dhe tjetra. Ka bërë kërkesën? Sepse më troqi shumë mendjen. Tha që do të vi vetëm baruti. Baruti është një armë konvencionale. Bëhet fjalë për një kimikat. Dhe nga sa di unë, u ra dakord me skuqive të mëdha që ky demontim i armëve, pra heqja e lëndës kimike nga preda konvencionale apo raketa konvencionale, nuk do të bëjë në Siri. Pra kjo është gënjeshtra e dytë e kryeministrit në një fjalim. Dhe e fundit, kryeministri thot sa ju dhëmbi atyre që protestuan. Më fal. Çfarë dhimbje flasim? Fjalë për demontim të armëve kimike. Atëherë, unë si inxhinier kimist jam, do të jap pak të kuptoni konceptin çfarë do të ndodhte me këtë, me sarinën apo me gazin mustar. Ato do të trajtoheshin, ka disa metoda, njëra metodë është me djegje, metoda tjetër me hidrolizë dhe një metodë e tretë që e përdorin kinezët është me plasje. Nën produktet e tyre do të trajtoheshin nëpërmjet procesit të hidrolizës dhe do jepi një volum të madh ujë. Pra kishim një gjendje të lëndë. Ujë toksik. Pra ujë, kur them ujë, hidroliza në vetvete ka një përmbajtje të lartë të këtyre komponenteve të dëmshëm. Atëherë, kjo do të largohej nga Shqipëria? Po. Po këto mbetjet e ngurta, siç ne kemi dëgjuar dëndur të flitet në televizion tërë këtë ditë, janë të tëra të ngurta. Do thotë dhe këto do të kaloni bashkë me mbetjet e lëngta dhe do të largoheshin nga Shqipëria? Nuk jepet përgjigje. Sepse këto mbetje janë të ngurta, këto do të groposen brenda territorit të Shqipërisë. Këto nuk kanë nevojë për trajtim të mëtejshëm. Sepse janë të ngurta dhe nuk janë të efektshme kështu siç janë. Pra kryeministri i bën të tëra konceptet, i bën çorb, është një lloj si një lojtar pokeri që het letrat sa ndaj këtej dhe nuk arrin të kuptoj. Ky trajtim që do të bëj kimikateve kishte 1% sipas tij, gjithmonë shanse që mund edhe të kalonte kufit e një trajtimi normal, pra mund të dëmtonte njerëz. Dhe thjesht për kurreshjen e publikut, ato masat në miligram
të veprimin mbi njeriun, unë po i trajtoj më ndryshe. 1 ton sarin është në gjendje të helmoj 50 milion njerëz. Pra, le të mendojmë për një moment që kjo është një punë. Le të mendojmë për një moment që kjo punë do të zhvillojë në Shqipëri. Atëre, çdo punë që kryhet ka një siguracion me vete. Me çfarë bazë sigurohet popullsia shqiptare që në rast se siguracioni i jetës tonë, a vlen jeta jon këtu? Dhe e drejta, sepse ne flasim për shtetin e së drejtës. E drejta jon këtu ka pushuar. Mjafton një njeri që i di të tëra, di specialistin, di kimistin, di të negocioj kur nuk i takon se i takon presidentit, di të bëj marrëveshje, di të na hedhë hysyve, di vënë një fjalimi të na bëj lojra fjalësh të na kthej opozitën na i bëj kriminale, di të na bëj media kriminale, di të na bëj shoqërinë civile kriminale. Pra ky kryeministër ka një problem. Ky sillet si një kryetar komune. Aq niveli dobët është që nuk ka arritur të kuptojë që kjo protestë popullore mund të kalonte në revolt në rast se ai do thoshte po. Ky kryeministër me qetësinë më të madhe thotë që po, thotë më duheshin një 2 shtete, thotë se do ta bëja, thotë. Po, do ta bëja. Revolt popullore, ju ishit pjesëmarrës në protestat. A ishte e pastër dhe imunizuar nga politika protesta? Apo kishte prapavi? Unë kam një koment. Jo vetëm unë, po tani mbar opinioni publik shqiptar, të paktën ka rënë dakord që në atë protestë shumica e njerëzve kanë qenë pjesëtarë të shoqërisë civile, intelektual, ka qenë e përfshirë rinia studentore dhe rinia e shkollave. Dhe tani këti kontingjenti demonstruesish që kanë dalë atje në protestë, që u hash gjysmore kohë, duke ju shpeguar atë të cilin ata duhet ja u kishte shpeguar më parë, dhe ti mbash në një hangë gjysmore nuk më duket në një veprim i drejtë i kryeministrit. Shqipëria në 23 qershor kaloi një raund zgjedhjesh të cilat u klasifikuan si më të mirat. Dhe mbas zgjedhjeve, është e vërtet që shqiptarët i dhanë shumicën, mazorancën koalicionit që sot drejton dhe kryeministri i cilit është zoti Rama. Nga ana tjetër, mbas kësaj periudhe pati një paqe sociale midis gjitha grupeve. Dhe ne jemi dëshmimtarë të asaj që të gjithë aktorët në Shqipëri, qoftë edhe shoqëria civile, në opinionin e tyre theshin tani ta lëm qeverinë të punoj. Po kur themi ta lëm qeverinë të punoj, ti thënë edhe zotit Muska, ta lëm të punoj, po të punoj mirë. Jo të punoj kështu fshehur. Jo të punoj në mënyrë jo transparente. Jo të punoj në një mënyrë të tillë që ta mbajë publikun në një terr informativ, dhe publiku shqiptar duhet të zgjatë veshët nga Al Jazeera të marrë vesh lajmin e kopshëm që demontimi i armëve do bëheshe në Shqipëri. Ky është një gabim shumë i rënd i kryeministrit, sepse e thash edhe në fillim, ai ka dhënë prova që duhet të respektojmë më shumë parimet e qeverisjes demokratike nëpërmjet marrjes së mendimit të shoqërisë civile dhe të grupeve të interesit. Për të dalë të marrja e rezistuam shumë, ju më drejtuat movës jam unë kryeministri. Jo, rezistuam shumë në këtë punë se tek marrja e vendimit, nëse kryeministri, më fal, me një fjali për të replikuar, nëse kryeministri do të kishte të gjitha ato që thatë ju dhe s'respektonte protestën, nuk do dilte fare dhe s'do t'i pyeste fare, por do kishte marrë vendimin do thoshte po. Ose kuptoj ku shikon ti. Jo, unë e shikoj atë që kryeministri... Sepse të dalësh dhe të thosh qytetarëve, ju po protestoni, unë do i kisha bërë gjitha këto, po s'mundem përpara jush. Kryeministri venditimi ka gjitha mundësitë. Të vlerësosh mendimin e qytetarëve që protestojnë. Se po të mos i vlerësonte, do merrte vendimin e kundërt ai. Po vendimin e kundërt se merrte do ai. Atëre do thotë që respektoj nga frika, apo nga halli, apo nga qefi respektoj. Po pikërisht ne nuk donim të arrijmë në këtë situatë. Unë do të dëshiroja një kryeministër. Pse kemi arritur në këtë situatë? Pse? Sepse thash nëse duhet të diskutojmë kryeministri duhet flisën përpara apo jo, kjo është e lidhur me çështjen e mënyrës bisedimeve, ishin sekrete apo s'duhet ishin sekrete, duhet ishin publike. E para. Dhe e dyta, nuk e di në sa media ke parë ndonjë ekspert, inxhinier kimist që doli dhe foli se sa të rrezikshme ishin armët kimike. Gjë që s'ndodhi fare. Doli eksperti në Washington.
Doli ekspert nga Washingtoni, ekspert shqiptar, ke inxhinier kimik sa duash, ushtarak që kanë me vite të tëra që kanë punuar me përvojë dhe askush nuk ka folur, dhe më thuaj një media që arriti të kërkonte dhe të zbulonte, ore dakord, ne do vinë këto armët kimike në Shqipëri, po pse po i marrin? Po i marrin për sevaplak apo ne fitojmë apo humbasim. Dhe gjithë njerëzit që u turrën në protest, mes tyre edhe unë, shumë tjerë, se edhe unë se dua Shqipërinë me armë kimike. Po ta dija që do kishim këtë ofertë, do kisha dalë parë thoshë por le të vinë. Ajo që e kemi thënë do ishte një me ishte në vizore. S'do merrem tash të diskutojmë sa herë është oferta. Po flasim për një aspekt ekonomik. Shikoj, edhe unë do të them ofertën. Në media nga 2 miliardë euro deri në 10 miliardë euro, kush e bën oferta? Edhe kjo për publike ka. Pra, kryeministri duhet fliste përpara apo jo? Ku un kam një pikpyetje të madhe këtu, për atë ju jap drejt gjithëve. Dhe roli i medias, folën ekspertët apo nuk folën? Askush ka ekspertët nuk ka folur. Vetëm tani flasin pas kanë folur nëse jemi në kohën e mediat nuk arriti të zbulonte, të merrte vesh kushtet e kësaj marrëveshje që po negocioi. Se marrëveshja nuk përfundoi. Kryeministri ka qenë gjatë gjithë kohës duke biseduar për të arritur në atë marrëveshje. Edhe nga fjala që dua. Po të besojmë ato që tha kryeministri, unë jam i prirur të diskutoj mbi ato që thot kryeministri. Unë nuk mund të hamendësoj të them që kryeministri gënjen, sepse po gënjeu kryeministri, atëherë ato rrëzohen të gjitha, nuk janë të vërteta dhe është i kot diskutimi që bëjmë. Po unë besoj që kam një kryeministër të përgjegjshëm, që nuk del atje dhe kput dokra. Besoni gabim. Nëse e vërtetë, nëse ti ke arsye, më thuash që kryeministri gënjen atëherë urdhon binti medias dhe nuk arritet të merrë dot asnjë informacioni. Ju toni me të drejtë që unë e besoj kryeministrin tim. Po tjetër, si mos ta besoj kryeministrin? Në kufit e panikut. Është rastësi që pati panik? Jo, nuk është rastësi. Po patjetër që pati panik, sepse të thuash do vinë armët kimike normale, kush është ai që thot? Atë më lejo të them deri në fund. Atëherë, ky kryeministër ka sjell panik për ekonominë. Ka thënë ne jemi duke rënë në gremin. Një dorë e ardh do na shpëtojë ne. Nga kjo gremin. Dhe krijoi panikun e parë, panikun ekonomik. Paniku për ndërtesat. Ndërtesat me leje apo pa leje u mund t'i prish. Kryeinspektori i Nukut mund të bëjë çdo gjë në Republikën e Shqipërisë. Nëse aty një pallat nuk i duket në vendin e dur, ai mund ta prish. Edhe ta kesh me leje. Vemi në polici. Kemi një strukturë të tërë të ngritur brenda ditës, strukturë policore. Kemi një drejtor të përgjithshëm të policisë, në kundërshtim me ligjin për policinë. Pra, mendoni që garancia e policisë, kur vetë drejtori i përgjithshëm i policisë nuk doni të thonë që kryeministri vendos vetë për çdo gjë. Jo, duhet të them që hap pas hapi të tëra këto element paniku, shtoi dhe panikun. Jo, po nuk kanë lidhje me paketën këto. Nuk kanë lidhje me paketën, po kanë lidhje me ambientin. Gjithsesi ka probleme të brendshme që kryeministri. Ambienti i panikut ishte vendime. Ambienti i panikut ishte dhe ky ambient paniku. A mendon ose jo ligj? Po shtohet ky ambient paniku dhe helmin që po vinte dhe mungesën e transparencës, sepse kshu u tha edhe për ligjin e punësit civil. Thanë që kemi burime që do ndodhe që ky do ta shtyjë, do ta shtyjë me një VKM. Po ishin thashë teme. Kur ndodhi? Dhe nëse shoqëria civile nuk do ishte ngritur, ky thashë tem. Ai helmi do vinte edhe tek ju, edhe tek unë. Unë si kimist e di që kur punoj me helme të tilla, mua më duhet një ambient i ventiluar, i lartë, që mos të bjen në kontakt me helmin. Po ku do ta bënte ventilimin? Unë kam parë në manualin e organizatës botërore. Falë, ju jeni inxhinier kimist, po mendoni se jeni specialist, më mirë se ata ekspertë do vini qandej. Unë kam parë. Nuk ka sens ky diskutim. Unë kam parë atë çfarë ka publikuar Organizata Botërore për Azisimin e Armëve Kimike. Ajo jep në një rënan, jep trupin e njeriu dhe impjantin, të tre këta impjante, madhësia e tyre. Madhësia e impjantit me djegje shkon deri në 10 metra. Atëherë ku është shkulla e ventilimit? Madhësia e impjantit hidrolizës është gati tek 3 metra. Atëherë ku do vjen gazrat, lëngjet, sepse është një proces kimik që ndodh atje, çdo kimist e kupton. Janë probleme teknike që i zgjidhin specialistët. Atëherë në rast se ju keni informacion më të plot, sepse kjo është një mënyrë të thënuri pak e trashëguar nga sistemi i kaluar kur dikur në kohën e Stalinit dhe pyesin, i thonë që ore si do t'ia themi popull, si t'ia shpjegojnë, thonë i dim ne të tëra. Dhe kjo mënyrë të bëret gazetari që ne i dim, ne kemi informacion, nuk shkon sot. Ne s'po themi kemi informacion, ne po themi që informacioni s'doli. S'kishte informacion, prandaj erdhëm deri këtu. Me një klik, secili prej nesh mund ta gjej burimin e informacionit. Por mua nuk më rezulton që palët që ishin të përfshira do vinin me impjant fushor apo do bënin një impjant stacionar në Shqipëri, një lloj si të themi si uzina e Fierit apo si uzina e Ballshit.
ku aty do të shkatërroshin vetë. Nëse ata do bënin një diçka të tillë, do bënin një investim afatgjatë, çdo mbetje e botës do vinte do të trajtojë në këtë impjant ku nuk lejohet në Amerikë, atëherë nëse ju ndani këtë informacion, unë nuk e kam. Por në rast se do ndajmë informacionin që impjanti do ishte fushor, impjantet fushor ne referojmë ato që ka publikuar Organizata Botërore për Azësimin e Armëve Kimike. Janë impjante të vegjël, për sasira të vogla, nuk janë për sasira. Amerika vetë sot nga 44.000 ton ka akoma 11.000 kusur ton pa azësuar për vete. Rusia ka në rendin e 18.000 tonëve. I vetmi vend është Shqipëria dhe India që kanë azësuar plotësisht. Gjithmonë sipas e organizata, unë kam lexuar, unë lexoj rrjedhshëm në disa gjuhë europiane dhe unë atë me garanci që këto të dhëna unë i kam marrë nga burimet e sigurta. Atëherë Shqipëria presupozohet që ka azësuar armët e veta. Atëherë shumë mirë, ka pas një përvojë në azësimin e këtyre armëve. Armët e Shqipërisë ishin në total luftarake, përbënin 16 ton, nga të cilat sarin mund të ishin sasira minimale. Por ka dhe lëndë të rrezikshmërisë së ulët, të cilat përsëri janë lëndë kimike, por janë të rrezikshmërisë së ulët. Ne flasim për lëndë kur sarina, nëse ju nuk e dini si gazetar, po e sqaroj, është 27 herë më rrezikshme se cianuri. Pra nëse do të bëj një paralelizëm paradoksal, nëse ato pilulat e vogla në luftën e dytë botërore që i merrin për të rezistuar torturave të nazistëve, brenda 5 minutash bën një vdekje, imagjinoni 27 herë më i fuqishëm. Pra e kupton për çfarë flasim? Apo gazi mustar, që sjell ndryshime gjenetike në ADN. Ku guanina, që është një nga përbërësit e ADN-s, në ndikimin e gazit mustar, ajo deformohet. Dhe do dalin siç na dalin në Elbasan, njerëz me dy koka. Unë e dëgjova atë që thoshte kryeministri i vendit tim që ai kishte marrë një mesazh. Është spekulim. Edhe mua mund të vinë telefonin tim 1000 mesazhe, po kjo nuk përbën fakt se mund të Po qytetarët që dolin protesta i dinin këto elemente? I dinte dhe për këtë ai nuk sensibilizoi. Kur kryetari i Bashkisë Elbasanit doli dhe tha jo, domethënë Partia Socialiste për mua nuk ka ndarë të njëjtin opinion me kryeministrin e vendit. Po kishte edhe brenda Partisë Socialiste edhe aleatët e ky kryeministër si ai ushtari i zhvejt edhe po vraponte nuk e dinte. Zoti Muska, ky fakt mund të bëhet precedent i rrezikshëm për vendimarrje të rëndësishme? Unë besoj që ne duhet diskutojmë, po nuk e gjejmë dot, domethënë, nëse pjesa më e errët e kësaj pune është fakti se kryeministri duhet flisten përpara apo jo. Sa për atë që thot kryetari i Bashkisë Elbasanit jo, e thot Koçakok dhima deputet. Tjeni të sigurt që askush nga ata s'ka pas informacion. Informacioni ka qenë i kondicionuar vetëm te kryeministri. Ishte në hapat e parë dhe kryeministri është ai që merret me atë. Atë kryeministri do thoshte ata. Na kanë thënë sepse ishte vetëm kryeministri dhe partnerët. Për mua është nuk është normale në dorë e një personi të varet fakti përpara. Është identik siç ndot apo duhet flisë atëherë kur foli. Pra a di domethënë Zotë Moska unë pastaj kalimi nëse Barvesha do të miratoj, patjetër do kalon në kuvendin e Shqipërisë. Sepse nuk mund të si do të kalonte. Mund vendoste kryeministrin me kokën e vet. Si do të kalonte? Po patjetër do Këshillit Ministrave. Po duhej së pari duhej edhe një referencë e kryetarit, sepse këto nuk do bëjnë në ambient civil Zoti Muska, nuk arrini ta kuptoni. Këto do bëjnë në një bazë ushtarake. Dhe në një bazë ushtarake pa aprovimin e specialistëve gjithë. Nuk ndodh. Atëherë, kryeministri nuk ka një ambient civil. Një vendim ka një rëndësishëm për të marrë, patjetër do kalon nëpërmes parlamentit, nuk mund të kalon nëpërmjet presidentit. Po jo parlamenti me ato, pastaj parlamenti. Po patjetër, pasi linja për mua është për presidentin. Zotë Jo, mund të bëhet precedenti i rrezikshëm, është problem ky. Pasi sa herë kanë vendimare të rëndësishme ngrihen. Në qendrimin tuaj kam një koment. Kryeministri i çdo vendi, jo vetëm kryeministri i vendit tim, ballafaqohet çdo ditë me probleme për të cilat ai duhet jap një përgjigje dhe po jo çdo ditë ballafaqohet me probleme kaq madhore. Pikërisht sepse janë probleme kaq madhore, por ai ka instrumentat, ka mekanizmat në dorë për të mos qenë i vetëm vendimarrje. Unë gjithë thelbin e diskutimit tim këtu doja ta thoja që ai kryeministri i vendit tim në këtë rast ka marrë përgjegjësi për të mbajtur të gjithë këtë ngarkesë ta mbajë vetëm mbi veten e vet. Ai ka në dorë të gjitha mekanizmat, të gjitha instrumentat, ka anën ligjore, vetëm se duhet ta ketë në veten e vet, duhet ta ketë thellë në ndërgjegjen e vet, atë që ai duhet të konsultohet me të gjithë grupet e interesit edhe me ata që i quajnë institucionet e linjës. Nuk ka pse kryeministri, sepse kryeministri në çdo takim ndërkombëtar, kështu ballafaqohet me probleme, ballafaqohet me oferta. Diplomatët që janë marrë me diplomaci thonë që mënyra më e mirë është për të folur jo qartë, jo prerë në momentin e parë,
Dhe kjo t'jep avantazhin, kohën, mundësin që ti të konsultohesh me ata që i quan këshilltar dhe ekspertë tu, dhe një rast më vonë, në një kohë të më vonshme, kryeministri i ka gjitha mundësit që t'jap një po, një jo, një refuzim apo një kundërshtim të konsultuar. Nuk është përgjegjësia pse ndaj vetëm me veta, kështu që ai nga kjo punë mund të dilte, sepse me këtë vendimarrje të tillë që bëri, ai në hapat e para të qeverisë së vet ka treguar në planin personal mos seriozitet, por më thelbësorja që ai ka treguar në sytë partnerëve është që ai nuk arrin që të konsultohet me ekspertë të lindjes. Unë do të shtoja edhe diçka. Ndodhi paradoksi madh. Paradoksi është i kryeministrit, paradoksi unë po e vrej në studio nga drejtori i lajmeve që flet kryeministri. Në rast se do të referohemi kushtetues së Republikës së Shqipërisë, do shikojmë që kryeministri nuk ka asnjë funksion personal. E ka kolegjiale atë funksion. Ai flet në emër të Këshillit të Ministrave. Më fal, kur bëhet fjalë për çështje ambientale, a foli ministri i ambientit? Jo. A ka një relacion? Pra është të themi maja e sistemit ton qeverisës që mbron ambientin. Nuk foli. Të bëhet fjalë për çështje ushtarake. Në Aleancës NATO nuk bëhet fjalë për çështje. Do të flasim për çështje ushtarake, do të kur ata të vinë në Shqipëri. Do të kujtoj që për çështje ushtarake do të flisë komandanti. Flasim Lefter Koka për atë do të flisë komandanti i forcave tona të armatosura, presidenti i Republikës dhe ministri i mbrojtjes. Sepse po fliti për anën ushtarake. Po fal, një kryeministër që bën edhe ministri, vetëm Enver Hoxha i ka bërë këto. Ka mbajtur një 3-4 ministri, ka qenë dhe kryeministër. Edhe ka qenë president. Lefter Kokës diskutonte për. Po tani më fal, po flasim për një sistem demokratik apo po flasim për një sistem anarkist? Kryeministri ka të gjitha përgjegjësinë për një marrëveshje të tillë. Dhe kryeministri ka marrë koston edhe riskun. Më duket se kryeministri nuk e ka kuptuar akoma. Mirë, kryeministri kurvo se kuptoftë atë, nuk do presta kuptoj. E mori mësimin kryeministri nga ajo që po. Vlerësimi i tij është për një sistem monokratik. Sistem monokratik është bashkia, është komuna. Ai nuk është sistem monokratik atje, është sistem kolegjial. Pra, a e kupton se çfarë po flasim? Po flasim që kryeministri i vendit tani thotë dëgjoj, jam unë këtu, më kanë dhënë 84 vota, edhe ca të tjera mund të vinë mbrapa, tani më dëgjoni mua, mos flisni të tjerë, jo kabineti, nuk keni drejt i bëni pyetje ministrave, gjithçka kalon përmjet me. Po mirë, nëse ishte kështu, se mori sipas te vendimin po kryeministri, me që pas ka gjithë ato ka hapësirë. Ai fjalë do të marrë di bëri, po kur vati tek numrat, kur vati tek terreni konkret, ai pa që dhe ministrat e tij fillon dhe po shmangeshin. Atëherë ku është gabimi kryeministrit këtu? Gabimi, tentativë helmimi të popullsisë së gjerë. Unë kam një koment sepse qarkullovi një mendim shumë i pjekur diplomatik. Këtu nuk e kam as për kompliment, po si duket kjo mbase nga eksperjenca që ka pasur në politik, deklarata e zotit Meta. Deklarata e zotit Meta thot, ne do mbajmë mbi shpatulla, ai sa na mbajnë këmbët. Do të thënë, nga pikpamja diplomatike, ai thot që ne dhe mbyll në këtë me këtë thënie i mbyll të gjitha ato pretendimet. Kur thot që do mbajmë mbi shpatulla, do të thënë do marrim ngarkesë. Nuk i shmanget në sytë e ndërkombëtarëve fakti që do marrim ngarkesë. Po kur thot do marrim sa na mbajnë këmbët, në një farë mënyrë ai vendos kufizimi. Kjo ishte një deklarat shumë diplomatike për mendimin tim, dhe mbase mund të ishte edhe çelësi i suksesit, edhe çelësi që situata nuk mori për masat e tjera. Ishte një deklaratë shumë qetësuese, deklaratë që të lindte të mendonje, që këtu kishte një logjik. Kështu që, por edhe sot unë lexova shtypin, nuk e di tani, zoti Meta thot që unë nuk kam qenë pjesë e informimit të këtij procesi. Ky ka qenë një gabim. Unë tani, si qytetar i këtij vendi, them që ne kemi kusurën politik, por ne kemi edhe politikanë që kanë eksperiencë ndërkombëtare, ka pasur dhe suksese politika e jashtme, ndërsa insistoj dhe nuk e di se çfarë argumenta më shumë mund të sjell, po ky ishte rasti i trajtimit të problemit të armëve kimike, demontimit të tyre në Shqipëri, ishte një incident, do ta quaj, por të mos e quajtur aksident, i panevojshëm. Nuk do të thashë. Unë po e quaj incident i panevojshëm. Tek tema e emisionit ishte i panevojshëm. Ishte në nëse do ishte ndjekur
Qose do ishin ndjekur hapat e logjikës, konsultës, me grupet e interesit, me Mundem të shtoj diçka fare të vogël. e linjës nuk do kishte. Kryeministri i vendit në fjalimin e parë që mbajti në parlament ka bërë një deklarat pak shokuese për momentin, duke si abstraksion, po ai tha, vendi tonë tha, i qarkulluar sipër diçka të tillë, në mos gaboj, një re zez me një bish të zjarr. Shumë larg pamës ka qenë. Ishte kjo re zez? Sepse unë duke qenë inxhinier kimist, di që një pjesë e komponimeve që ndodhen aty brenda janë me natyrë organike. Dhe ato zakonisht kur digjen, kështu tymi të zi e bëjnë. Po kanë dhe flak në brenda. Ka që larg pamës ka parë, ka qenë ky kryeministri jonë? Unë nuk e di se larg pamës është Pra, kryeministri ynë. unë jam duke thënë që kryeministri kishte negociata që në momentin që u shfaq në parlament dhe e dinte dhe rrezikshmërinë që po haste. Po patjetër që ka Por, pasur qenë të ajo topin. si shta zotëria, nuk arriti ta ndante as me kryetarin e kuvendit, që me qëse Shqipëria është një republikë parlamentare, nuk ka zënës president, por në hije, është zënës president i vendit. Është në hije, le ta themi, zënës kryetari i forcave të armatosave të Republikës Shqipërisë. Është pjesë e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Pjesë e këtij procesi. Dhe kur nuk e din ta personalitete, nuk e di presidenti, nuk e di kryetari i kuvendit. E kanë ditur dy institucione shumë të Ndajnë edhe me ne atë informacion. Kur e kanë marrë? Kryeministrit dhe institucioni i opozitës. Kur e kanë marrë djenin? Ambasadori amerikan ta ka deklaruar Mesazhet thonë po e fshin. që ka biseduar edhe me kryetarin e opozitës. Detaje nuk na tha. Unë e dëgjova ambasadorin, Tani po detaje ambasadori amerikan nuk ambasadori tha. flet në mënyrë diplomatike, ti e di shumë mirë, nuk të jep detajet. Ai tha që unë pash një postim në Facebook dhe unë duhet t'ju kujtoj që postimi në Facebook ka qenë ndërkohë që zoti Basha ka qenë në Bruksel, duke folur për zgjedhjen e kryetarit të ri të partive europiane. Dhe prej nga ai moment në faqen zyrtare e Facebook të Partisë Demokratike u shfaq jo armëve kimike nga Siria. Dhe ky është qendrimi zyrtar i Partisë Demokratike, ndërkohë në këtë moment që flasim, ishte shfaqur qendrimi që ne e bëjmë sepse jemi vendi NATO, se kemi detyrime. Kur NATO tha jo. Kur Komiteti Evropian dhe zoti Basha ishte në Bruksel, e mori vesh atje. Kishte thënë jo. Atëherë këtu bëj fjalë për një mashtrim. Duke njohur dhe natyrën e zotit Rama dhe të tëra paragullësit që ai kishte shfaqur gjatë këtyre një muaj e pak qeverisje, dëshirën e tij për të goditur kushtetutën, ligjet. Ambasadori amerikan ka thënë që ka marrë miratimin e opozitës. Jo, ka thënë ka folur me opozitën. Tani unë këtë dhe nuk kanë besoj, thënë- do të besoj ambasadorin amerikan apo kryetarin e Atë opozitës. unë po e them tekstualisht çfarë ka thënë ambasadori Ju keni amerikan. drejt besoni këtë doni, s'ka Kam folur drejtë me unë. zotin Basha, i kam përcjell shqetësimin e ambasadës amerikane dhe zoti Basha më ka qetësuar, ka thënë që çdo gjë do të jetë transparente. Dhe unë i thash që transparenca është relative. E thënë nga një ambasador që transparenca është relative, do të thotë për këtyre shqip që ju mendoni si ta doni dhe unë po e mendoj në mënyrën time. Unë kështu e kuptoj atë çfarë zoti Arviz. Unë nuk po i shtoj asgjë. Mund ta bëni në playback dhe ta shikoni. Atëherë mund ta konsideroj Washingtoni zotin Ram një kryeministër të dobët dhe pa forcë vendimase ose po. Zoti Rama nuk di të qeverisi, nuk di të marrë vendime. Do ishte 1000 herë më mirë në rast se ai do ta kishte nisur dhe vazhduar atë punën e tij, se sa tërheqja lanë baltë aleatët. Le të shikojmë sot. Sot ende nuk është marrë një vendim nga Organizata Botërore për Shkatërimin e Armëve Kimike sepse nuk ka një vend të dytë. Negociatat ishin bërë, partnerët kishin marrë pozicionet e tyre dhe e gjithë kjo situatë ky është një lider i dobët. Lider i dobët me ambicie të mëdha. Zoti Muska? Unë nuk besoj se do ketë kosto në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga kjo çështje. Fakti që deklaratat kanë qenë të menjëhershme mbas vendimit të kryeministrit shqiptar, nuk besoj se do të ketë çedim në marrëdhënie. Nuk është ky rasti për të pasur lëkundje të marrëdhënieve. Patjetër që nuk ka qenë një qëndrim dinjitoz, sepse edhe ambasadori amerikan e shprehu që një ditë përpara që nëse do të kemi përgjigje jo do mbetim të zhgënjur. Por të kemi parasysh linjën që ndjek drejt për drejt. Normale. Ambasada e Shtetet e Bashkuara shprehen në mënyrë të plot, shprehen gjithmonë për Shqipërinë. Shtetet e Bashkuara kanë mbështetur qeverinë e parë shqiptare, kanë mbështetur Po patjetër. qeverinë e Ahmet Zogut, qeverinë e Enver Hoxhës, kanë mbështetur Shqipërinë. Pikërisht, Nuk mbështesin një individ Shtetet e po Bashkuara të patjetër, Amerikës. absolutisht jo. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë një stabilitet politik dhe ekonomik në Shqipëri, plus që dihet historikisht janë miq tanë më të mëdhenj dhe fal tyre është ekzistenca e kombit shqiptar. Kështu që kjo linjë vazhdon, pak rëndësi ka nëse ishte Berisha, Rama, apo ku diun se kush do vi. Ka një linjë zyrtare të qartë për atë. Këtu problemi është i kostos personale të kryeministrit në këto marrëdhënie dhe sa i besueshëm do të jetë ai për periudhën vazhdim. Nuk diskutohet politika
që ndjek Amerika ndaj Shqipërisë. Kjo është konstante për mua dhe nuk besoj se ka asnjë. Në fakt po vide disa mesazhe, ne po Sa po e lexova dhe një drejt për drejt po japim, ashtu si i shkruajnë ata, pasi kështu e kemi lidhur rrjetin. Besoj për Pa ndryshuar asgjë, as drejtshkrimin dhe as formulimin. Megjithëse ti qartësojmë ti shikues do të jetë një emision tjetër i posaçëm në lidhje me rrezikun. Mundet, po ju ishte, për ju ishte. Në vitin 2008 është bërë të themi ajo, le ta quajmë banalizojmë groposi arsenikut ose kapsulimi në një kapsul betonar me hermetizimin në Elanfieldin e përgatitur në një membran argjile. Në atë vit unë në sallën e Këshillit Bashkiak të Fierit kam shprehur mendimin tim kundër groposjes së arsenikut në atë pjesë. Pse? Sepse tokat e Fierit në atë pjesë janë toka aluvionale. Pra, është një tokë gjanë, që ju thonë fjerakët, e cila ka efekt plastik dhe mund të qahet dhe mund të japi efekt qarje në kapsulën e betonarmes. Nuk është një njëjti fenomen si të themi mund ta bënim në veri, ku pjesa gliqerore është shumë e fortë, ku ujërat nëntoksore janë shumë larg, këtu në Fier ujërat nëntoksore në momentin e dimrit arrin dhe 2 metra lartësi. Pra e qarkojnë. Do të kemi një emision tjetër për element teknik që mos i largohemi temës. E falenderoj shikuesit që janë pjesë e emisionit. Po. Që të mos i largohemi temës, un kam një koment, i cili ka të bëjë me një shprehje delikate. Un kam vërej që edhe personalitetet politikës në Shqipëri thonë shprehen zoti Rama e pati vendimin të vështirë. Do të bëja një koment. Ky lloj argumenti është shumë delikat në raport me marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara, se kur themi që zoti Rama e pati shumë të vështirë marrjen e vendimit, unë nënkuptoj që zoti Rama ka pasur ndonjë trusni, ka pasur trysni nga Shtetet e Bashkuara për ta zhvilluar këtë operacion në vendin tonë. Në fakt, unë besoj që nuk është kështu. Kjo ka qenë një mosmarrveshje në të gjithë negociatat që janë ndërtuar, sepse në qoftë se do ikim me këto parime, dhe nuk e di, mbase këtu do mbahet edhe qendrim nga Departamenti i Shtetit, ata po thonë që Shqipëria ka qenë një vend i sugjeruar, po lënë të kuptojnë më shumë që më tepër se sa sugjerimi që kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka qenë dëshira dhe kërkesa jonë për të përfshirë në këtë. Kështu që kjo është shumë delikate për opinionin, për arsye sepse unë ndaj të njëjtën konsiderat me ju. Shtetet e Bashkuara kanë 23 vjet që asistojnë Shqipërinë, jo vetëm në fushën e demokracisë, por nëpërmjet projekteve edhe për problemet e zhvillimit ekonomik. Unë kështu publikisht po e them që unë jam një pro-amerikan, për arsye sepse kam 15 vjet që më ka rënë rasti në çdo vit të jem mbase i përfshirë në ato që quhen projektet USAID-it për zhvillimin ekonomik të vendit. Kështu që do të thoja që Amerika ka qenë një partner jon me këtë veprim që u bë do ketë një farë atërmbetje. Unë bie dakord me ju që kjo atërmbetje në një farë mënyre do transmetohet në një kosto personale mbase të kryeministrit për hir të gjithë kësaj historie. Ajo ishte pyetja për kryeministrin, jo për vendin. Ky kryeministër përfaqëson është kryeministri i një vendi. Nuk konsiderohet. Lutem, ai nuk përfaqëson veten si kryeministër. Kur flasim kryeministër i një vendi, do të thotë është kryeministri i Shqipërisë. Se zoti Rama në vetvete është zoti Rama, kur flasim zoti kryeministër, përfaqëson Shqipërinë. E kur thotë do ketë pasoja karshi këtij kryeministri, do të thotë ka pasoja Rama si kryeministër të dobët. Ka pasoja të drejtë për drejta mbi Shqipërinë, mbi vendin tonë, sepse e konsiderohet si një lider jo i qëndrueshëm në biseda për zhvillimet e mëtejshme. Për marrëdhëniet e mëtejshme mes dy vendeve. Të paktën unë personalisht kështu unë edhe për mungesë transparencë të zotit kryeministër me ja lidhen shumë faktorë që do t'i cënojnë më tej marrëdhëniet e Shtetet Bashkuara me Shqipërinë. Mos e bëjmë kaq tragjike, sepse ata që na kanë mësuar neve se ç'është demokracia e kuptojnë që
laqitja e kryeministrit ton ka qenë një devijim nga demokracia. Ata do me thënë me këtë kuptoj që akoma ose një dëshirë paralizuar për shkak të amerikanët kuptojnë që akoma nuk e kanë bërë tamam detyrën e tyre për të na institucionalizuar tamam nga pikpamja demokratike. Dhe unë them që do ketë një farë tërmbedje, do ketë një farë ftoje në raport personal me kryeministrin, por agenda amerikane për Shqipërinë, unë kam përshtypjen që do të vazhdojë. Kjo ishte edhe deklarate ambasadorit. Ambasadori unë besoj që është zëri dhe fryma e Departamentit të Shtetit. Do ketë një agenda amerikane, mbase mund mos ketë një agenda personale për kryeministrin që të pritet në ashtu si kurse ai mendonte në Departamentin e Shtetit, por unë kam shumë besim që Shqipëria do vazhdojë të asistohet nga Shtetet e Bashkuara dhe nuk e di, nuk jam profet, por mendoj se ne do kemi momentet të tjera për të vënë në provë pro-amerikanizmin ton. Dhe unë them që koha për të cilën dhe amerikanët do na vënë në një provë. Raportet dhe nuk do të ndryshojnë me kryeministrin? Nuk do mund. Atëherë do t'i shtoja, jam plotësisht dakord me sa tha parafolsi, por do të shtoj vetëm një diçka. Zakonisht Amerika jep mesazhet në një linjë shumë të largët. Jep mesazhe për politikanë të pjekur, për ata që i kuptojnë. Për ata që i kuptojnë. Dhe mesazhi erdhi që tani fol një herë me popullin tënd. Po ne se kuptuam realisht të mesazh. Nuk bëjmë ne politikë me Amerikën, ne bën kryeministri jon, sepse atë kemi zgjedhur. Realisht kur flas ne kemi kryeministri tan. Reflektoi shumë. Dhe i vajti në Vlorë dhe po prishte ndërtimet. Domethënë ky kryeministri akoma se ka kuptuar që atij duhet një orë më parë, një minutë më parë të fillojë të negociojë me partnerët e tij qeverisës. Koalicioni i tij është i brisht. Ka filluar çarje për shkak sepse ai injoroi ato që janë bazat e demokracisë, marrëveshja. Po zoti Musa, do të ketë çarje ndërmjet aleancës qeverisë apo brenda? Unë nuk besoj se ka arsye për të pasur një të tillë, po. Gjithmonë aleancat qeverisë koha ka treguar kanë qenë të qëndrueshme në fakt. Kur kemi pas një aleancë të qëndrueshme mes LSI-s dhe PD-s, pse duhet dyshojmë që mund të kemi një çarje të kësaj aleance? Ishin lidera me karaktere të ndryshëm, për faktin konkret, për projektin amerikan. Nuk besoj, pak kënaqësitë më shumë janë brenda grupimit vetë Partisë Socialiste se sa mes Partisë Socialiste dhe LSI-s. Kështu që vetëm aty nëse do ketë shenjat e para duken në fakt. Gjithashtu është edhe një mësim i mirë për gjithë politikën shqiptare që duhet të merren vendime personale për grupin e kolegjale. Nuk do shkoj gjatë kjo pakënaqësi, kjo qefmbetje. Në fundit me këtë vendim që mori Rama, kosto i ka të gjitha personale në fakt, i ka ai si lider, ajo që sapo tham. Dhe për të kthyer në fillim se më duket edhe po ngatrojmë çik bisedën, domethënë protesta nuk ka qenë kundër amerikanëve. Absolutisht. Ne si shqiptar, absolutisht. Gjithmonë jemi shquar për nuk e tham. Pro Amerikë, jo, absolutisht. Për të qartësuar dhe shikuesit. Protesta ka qenë, ne s'duam armë kimike këtu. Jemi kundër armëve kimike të Sirisë, nuk jemi kundër Amerikës. Bile në shumë pankartat protestuesve kanë qenë të shkruara këto. Pavarësisht se protesta shkoi deri në pranë selisë diplomatike amerikane, më shumë për mua ishte një shenjë revolte qytetare për të thënë miqve tanë të mëdhenj, ore ne ju konsiderojmë miq dhe ju tani doni na sillni. Nëse do unë do përdoj një shprehje ka qenë ndarë qartë, as i dhe besoj edhe selia diplomatike ka kuptuar shumë mirë që shqiptarët nuk kanë asgjë me Amerikën. Përkundrazi janë. Unë do përdoj një shprehje tënde para sa ditës që komunikuam bashkë në lidhje me vendimin, ju thatë nëse do gjithmonë Rama sot mësoj që është politika. Unë pëlqeu realisht ajo. Unë dyshoj. Unë ende dyshoj. Jo, po si profesionist flas, jo si kundërshtar politik ose mesazhet që do të vinin do të ishin pak më të kompletuara nga zoti Rama, do të ishin mesazhe që po, mbas gjithë kësaj ne reflektuam, këtu vepruam mirë, këtu nuk vepruam ashtu siç duhet dhe do të korrigjojmë disa gjëra që komunikimi bashkë të jetë ashtu siç më keni besuar kaq fuqimisht ju shqiptar dhe unë do t'ju përfaqësoj ju. Zoti Rama akoma se ka dhënë një mesazh të tillë. Unë besoj që kam besuar gjithmonë në fakt që Rama është një administrator i mirë, qeverisë i mirë, po jo politikan. Dhe për mua është herë akoma për të qenë politikan. Domethënë Rama tani po hyn në rrugën e politikës, pavarësisht se ka kaq vite në opozitë dhe akoma nuk është skalitur si një
politikan i spravuar dhe i qëndrueshëm. Por për të kthyer tek biseda që po diskutojmë, unë mua sërish më mbetet e errët ajo periudhë dhe nuk jam i qartë nëse Rama i kishte mundësi të fliste më përpara dhe të ndante me aleatët apo me institucionet e tjera atë që po diskutonte, apo e kishte të pamundur ta bënte. Asgjë nuk u mor vesh në lidhje me. Qatësoj, domethënë nëse unë garantive kam sinqerisht e kam pa qartë këtë. Nëse Rama do të kishte mundësitë dhe dëshirën për ta bërë gjë të tillë dhe nuk ka bërë, atëherë është një përgjegjësi e madhe e tij. Unë vazhdoj të dyshoj dhe besoj që Ramës nuk i është lejuar ta bëjë gjë të tillë ose ka pas kohën shumë të kufizuar. Gjithmonë flasim për marrëveshjen që po negociante. Nëse ai ka pasur kohën e mjaftueshme, mundësitë për t'i bërë, por nuk ka dashur, ka qenë tek e tij, pastaj ajo është tërësisht një gabim dhe një kosto që do ta vuaj gjatë. Për të dalë të mirat apo dhe të metat e vendimarrjes që bëri zoti Rama në momentet e fundit. Mjeti komunikimit, Unë mendoj që puna e transparencës me grupet e interesit në mënyrë konfidenciale. do të ishte një fazë e vonshme ajo me grupet e interesit. Jo, absolutisht jo, angazhime që do të merren. Nuk kam nëse merret një vendim po apo jo, duhet bërë jo pas vendimarrjes, duhet bërë para vendimarrjes. Është një vendim në parim, ai është një vendim përfundimtar. Është një vendim parim. Pastaj diskutohen gjëra teknike. Të lutem, tash unë ndaj jo. Tash kam më kuptim të mblidhen grupet e interesit dhe të flasin për të mirat dhe të ligat e kësaj pune. Absolutisht, sepse nuk ushtrua në çështje të tilla kaq strategjike nuk mund bëhet fjalë për grupe interesi. Ka grupe, jemi në momentin që flasim për një grupe interesi do të marrëveshje në parim. Edhe brenda politikës, sepse nëse do diskutohet flasim kryetari i parlamentit, presidenti, kryetari i opozitës, kryeministri, edhe këta, shefi i shtabit përgjithshëm, shefi i shërbimit informativ shtetëror, të gjitha këto janë grupe interesi që nëse do diskutojë në një tavolinë tepër konfidenciale, kryeministri pasi ka rënë dakord parim. Po atë me këra dakord parimisht ai. Me këra dakord parimisht. Me kë diskutoi, kë kishte vendosur në anëve ishte duke marrë vendim. Që pastaj të vendimit do merrejnë parim. Po, Shqipëria është dakord që ti marrë. Pastaj diskutojmë gjëra të tjera. Nuk është vendimarrje, rikthehemi nga fillimi i bisedës. Nuk është vendimarrje individuale para dhe për të dalë te konkluzjoni që do ketë efekte ose do ishte më mirë ta planonim, këtë do ta ndanin grupet e interesit. Sepse do shtroheshin mbi tavolinë dhe vlerat përkatëse, cili do ishte përfitimi, edhe do shtrohen këto dhe grupet e interesit do deri aty pra. Grupet e interesit do bënin atë që populli nuk do ngrihesh në revolt. Pikërisht këtë po diskutojmë. Po atë gjithë përgjegjësia jemi tek ajo periudha e errët që unë kam, domethënë unë në veten time jam akoma në dyshim për këtë periudhë, a duhet fliste Rama përpara apo jo? Këtë nuk e qartësoj dot. Nuk e kam autoritetin dhe bindjen personale që kishte mundësinë dhe s'donte ta bënte, apo nuk ju lejuaj ta bënte gjë të tillë. Po, edhe në periudhën e fundit, mjeti komunikimit ndërmjet aty që protestuan shoqërisë civile të tjerë ishte rrjetet sociale, dominuan me kodin e heshtjeve atë që s'bën dot mediat ndaj sa qeveria. Mediat kanë bërë atë punë, sepse edhe rrjetet sociale, mjete e informacioni janë. Shko, unë thash fillim që kjo është fitore media elektronike. Unë jam i bindur në këtë që them, nuk e di, edhe unë jam i entuziazmuar nga ajo që ndodhi, pavarësisht të rezultateve se si ishte. Për mua të reagosh në mënyrë qytetare është gjëja më demokratike, pavarësisht të rezultateve. Kjo ishte fitore për popullin shqiptar. Kjo është fitoria më e madhe që ka ndodhur gjatë këtyre viteve. Pas protestave të studentëve, komunikimin, kjo është ngjarja më e rëndësishme. Vëre një diçka që nuk është simptome diplomacisë amerikane, mos informimi nga ana e ambasadorit amerikan të presidentit të Republikës. Nuk është se presidenti i Republikës është njëri pa në karrierë, është marrë nga rruga, por ai di që është diplomacia, di që është konfidencialiteti i bisedës dhe një sër gjëra të tjera. Më habit fakti si ka mundësi që ambasadori i Shteteve Bashkuara kontaktoi kreun e qeverisë, kreun e parlamentit dhe nuk Begenisit të merrte në konsiderat informimin e kryetarit të Forcave Armatose të Republikës së Shqipërisë. Është kjo një pakujdesi, se nuk mund të themi që e bëri Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ata kanë caktuar dikë në titullin e tyre. Falë që ndërpres, ndoshta ne nuk jemi të qartë për linjat e komunikimit së listë diplomatike, që mund të ketë
nuk mund të mendoj dhe të besoj sot tani që ambasadori Amerikan amerikan që garancit janë nuk di se me këtë komunikojnë. Nga kreu i qeverisë, dhe kreu i qeverisë kanë nxituar që të marrë të tëra atributet e një poje kjo mund personale. Dakor, kjo mund ta mund ta besoj. Ka thënë Unë ta mund ta besoj që kryeministri mund të ketë marrë përsipër thotë do flas unë me këta, po nuk Muhamet nëse nuk bëhen këto bisedime kështu sepse u artikuluan nga presidenti i Republikës. Unë besoj që ambasadori amerikan nuk di linjat e komunikimit këtë do të flasë. Fakti që ka biseduar me kryetarin e opozitës, unë shkoj me idenë që ka fshehur se është transparent. Tani ose ambasadori diplomatikisht nuk na ka shfaqur, ose presidenti i Republikës na ka mbajtur të fshehtë që po, më ka Po më mëson diçka tjetër tash. Gjithsesi nuk është pjesë e diskutimit. Pjesë roli i presidentit. Unë doja të bëja një koment në lidhje me atë që përmendi edhe një çik edhe zoti Muska, edhe për atë që domethënë pas 23 vjetësh shoqëria civile arritëm që t'i vinim ne, domethënë të arrinim të identifikonte një cilësi të cilën ajo e kishte fshehur te vetvetja. Pse e kishte fshehur te vetvetja? Sepse kur flasim për shoqëri civile, me shoqëri civile kam parasysh ata njerëz që kanë një arsim përkatës, kemi rinin studentore, shoqëri civile në përgjithësi në termin e përgjithshëm, kategori të ndryshme të shoqërisë dhe intelektual, nuk janë përfshirë direkt në qeverisje, por që janë përfshirë në vendimarrje. Ata nuk u krijuan atë ditë që dolën në protestë, po kjo është një proces i gjatë. Domethënë kemi një shoqëri civile që po krijohet brenda këtyre 20-23 vjetëve. Momenti e solli që shoqëria civile të dilte dhe të tregonte atë anën emocionale të vetën. Unë prapë, pavarësisht se kjo ishte një vlerë, nuk jam i mendimit që të përpiqemi ta vëmë në provë shoqërinë civile. Shoqëria civile ka punët e veta, zhvillon atë aktivitetin, dhe si nuk vihet në provë për mendimin tim shoqëria civile. Nuk vihet në provë vetëm duke siguruar pjesëmarrjen e shoqërisë civile në vendimmarrje. Nëse arrin të gjesh mekanizmin që shoqërinë civile ta përfshish në vendimmarrje, shoqërinë civile do ta kesh në tavolinat e vendimmarrjes dhe s'do ta kesh në rrugë. Logjika të çon që nëse shoqërinë civile nuk e ke në tavolinat e vendimmarrjes dhe nuk gjen mekanizmin, do ta kesh në rrugë. Që të kem shoqërinë civile në rrugë, jo, një minutë do ta mbyll, që të kem shoqërinë civile në rrugë, nuk më gëzon shumë ky fakt. Jo, një fjali do thoja, po të lë të mbarosh, sepse edhe gjatë këtyre viteve se kemi pas në vendimmarrje shoqërinë civile, po se kemi pas as në rrugë. Mirë, dakor. Mbase ishte në një vlerë, po mua nuk më shiko. Unë nuk ndjehem krenar që shoqëria civile del në rrugë. Unë ndjehem krenar pse reagon, jo se është në rrugë. Po, pra, unë do të ndjehesha krenar. Unë gjeti atje reagon. Dhe në pa roli i saj, që shoqëria civile ta kisha në tavolinë. Po patjetër. Unë kam qenë Kjo ishte më e mira. Shiko, mua më ka ngelur në mendje dhe dua ta them këtu edhe për teleshikuesit, në protestën e thjeshtë që u organizuan në Fier, atje mori fjalën një djalë i ri, një nxënës shkolle. Një gjimnazist. Gjimnazist. Unë nuk ja di as emrin. Dhe ai mbase nuk na dëgjon se ka ato detyrat e veta se përgatitet për nesër në shkollë. Po oratoria me të cilën ai përdori, domethënë më bëri që unë të ndjesha keq në kuptimin e mirë të fjalës. Dhe u gëzova shumë, se ne të vjetër nga ndonjëherë jemi konservator, u gëzova shumë kur e pash atë djalin me atë oratori, me atë pjekuri dhe me pasion dhe bile mua më mbush zemra, më bë zemra male, thash shqyr që pas kemi domethënë brezin e ri, domethënë ne kemi elemente të spikatur që vërtet janë ata që nesër do ta marrin. Por atë djalë që përfaqëson atë grup ose atë vajzë ose ata të rinj që nesër mund të jenë shoqëria civile, unë thash uroj t'i kem në konsult në tavolina ku merren vendimet. Dhe do të them edhe një mesazh të fundit fare, kur shoqëria civile të del shumë herë në rrugë, tregon që politika nuk funksionon. Unë prapë nuk jam nga ata, Funksionon keq. Mirë po kur funksionon keq politika, shoqëria civile, duke qenë se ka detyra të tjera dhe është e pa organizuar, mund të bjerë pre elementeve jo të formuara në rrugën e protestave. Sikurse rasti më i keq mund të na çojë pasandaj te rasti, s'ka analogji fare me Shqipërinë, rasti i skenarit grek, ku populli grek i pa kënaqur nga partitë politike
nëzori atë partinë Neonaziste. neonaziste. Po, Dhe unë do të dëshiroja dhe me të të kemi ai mesazh se cili se ka përfunduar koha. Është misioni i shoqërisë civile, më duke se u shpalosi plot. Është shumë e saktë që tha parafolsi, duhet të shtoj vetëm që në momente të caktuara shoqëria civile nuk ka mision të vetin, ajo ndihet e përfaqësuar nëpërmjet partive politike. Bën përçapje dhe merr nisma politike. Dhe kjo e çon shoqërinë civile e nxjerr jashtë misionit të saj. Dhe e kthen një kërcënim për shoqërinë, sepse ofertat politike shprehen nëpërmjet partive politike. Shoqëria civile është moderatori, është ai guri kantarit që peshon sa vlen një parti politike dhe sa vlen ose të themi një ofertë politike me një ofertë tjetër. Dhe nëse kjo do marrë dhe rolin e aktorit, atëherë shoqëria bën një kaos mendimi. Shoqëria civile ka rolin e atij mbështetësit në prapavi, mbështet me ide pozitive. Po kur si merr përsipër fatet politika detyrohet shoqëria civile të kryejë misione saj. Nga mesazhi i kryeministrit ndodhi deri në këto momente lidhur me vendimarrjen për armët kimike, unë do them që ishte diçka tepër pozitive. Në radhë para ajo që u mor jo armët kimike në Shqipëri dhe në radhë të dytë që shoqëria civile tregoi vlera dhe i thot ndal politikës që herë tjetër mos tentoj të marri vendime jo transparente dhe të gabuara në kurriz popullit shqiptar. Do thotë që këtu ka një shoqëri, ka një kulturë qytetare, ka një ndjenjë qytetare që u zgjua dhe që do vazhdoj, do jetoj dhe do fuqizohet me kalimin e kohës. I thoj stop politikës për vendime të gabuara. Unë besoj që patjetër që zëri qytetarë shumë i rëndësishëm është. Unë e ripërsëris që vërtet jam ndjer i lumturuar për atë protest, po do ndjem më shumë i lumturuar dhe jam i sigurt që pas nesër në datë 22 kjo shoqëri civile do jetë shumë herë më e madhe në numër në atë aksionin barkombëtar ta pastrojmë Shqipërinë në një ditë. Nuk e di, kam një parandjenjë që do të jetë vërtet diçka shumë e mirë. Të jetë aktive, po. Ju falenderoj. Uroj të ndodhe kështu. Besoj që do ndodhe. Ju falenderoj që ishit në studion e televizionit Apollon. Të nderuar shikues, këtu ka përfunduar emisioni Ballafaqimi, ishim për më shumë se një orë me 4 të ftuar special. Diskutuam në lidhje me projektin për asgjësimin e armëve kimike në Shqipëri, pra për vendimin e kryeministit Rama, për të thënë jo këtij projekti, gjithsesi e veçantë dhe rëndësishme sipas të ftuarve ishte promovimi i rolit dhe misionit shoqërisë civile. Unë ju falenderoj që na ndoqët, falenderoj të ftuarët e mi në studio. Natën e mirë dhe miropafshim në emisionin e radhës. Ballafaqim. Një emision me karakter investigativ. Në studio me shumë të ftuar, politikan, intelektual dhe qytetar të thjesht, ku do të vendosen përballë në raport me të vërtetën, premtime, fakte, analiza dhe realizime. Ballafaqim nga Besnik Sulejmani. Apollnet sjell sistemin Gjipon në firë me shërbime kryesore: internet, telefoni, televizion. Internet pa kufi me cilësi maksimale. Telefon fiks me çmimet më të mira në treg. 80 kanale televizive për të plotësuar të gjitha kërkesat tuaja. Përse duhet zgjedhur Apollnet? Shërbimi 3-në-1 Gjipon ofron shpejtësinë e dritës dhe vjen me fibër optike deri në derën tuaj. Është zgjedhja e dur për biznesin dhe familjen. Vetëm me një abonim lidh disa televizor, ndërsa mbështetja teknike është 24 orë. Për më shumë mund të vizitoni apollnet.al ose drejtohuni pranë Fotostudio Rustemi. Apollnet, e gjithë bota në dorën tuaj. Me kalimin e viteve,